sotë në orë të mbrëmjes, njësia specializuar e antidrogës bashkë medicinë speciale, të cilët po kryerin një urdhër kontroll bastise në një shtëpi në fshatin Zhur. Në atë moment ka shpërthyer një mjet eksplodos i pa identifikuar dhe për fat keq një polic ka humbur jetën në vendin e ngjarjes, ndërsa dy kolegë të tjerë janë të lënduar. Aktualisht të lënduarit janë në spitalin e Prizrenit, duke u trajtuar nga emergjenca e spitalit. Gjithashtu edhe në shtëpinë ku kanë kryer bastisin është lënduar një fëmijë i moshës rreth 8 vjeçare me lëndime të lehta. Policia përderisa po kryenin kontrollin në bastisin, aksidentalisht kanë hasur në mjetin shpërthyes, që për fat keq ka pasur pasojë fatale. Ka të arrestuar? Po, ne kemi ndaluar dhe kemi arrestuar pronarin e shtëpisë, i cili ka qenë edhe personi dyshimt në këtë rast.